Për të. Po pse jo? Po çfarë shumë isha po krenar. Jo shura çka këtu ke gjë. Po pse jeni befasu se ka dal ky? Kush ka dal? Ora na tha Juvi tash kush ka fal për kaç? Jo, kush kush tha që u befasu? S'ka pas lidhje aty me befasu. Më vjen çon e kum thon, Kastrioti se unë që kum thon dje e shoh veten edhe Kastriotin, që ta kush ka me dal në finale. Unë thash e shoh veten edhe Kastriotin, edhe kum thon Kastrioti është i vetëm mundet më pëlqen një azer, pse s'm pëlqen mua se tjerë këtu. I ka një as kum thon e ka diasporën se është i Zvicrës. Nga mirë tira herë, kur t'jepshin formata. Po t'a shumë atë sësim i Zvicrës, unë në më me pas diasporën. Po anë i mërë buru në vetë që këmë thonë që kjojnë ashtë i mund me pas ma shumë se është i Zvicrës. Po te gjerë e këndru mendimin se sum, kur t'a kanë bon pyqen në fillim, ti mu sum ke thonë që në finale. A pro më ke thonë që po pëse ndërë ku kanë ndryshu. Se kush nga ka thonë neve në fillim në finale. Edhe këtu menimin në më i me ndryshu edhe nesër. Ose sot më i me ndryshu. Ka ndryshu menimin. A shu ndryshona jo? Sot është ajë bjona, maj, nesër shkonë një do. Po anë është menimi jam. Na shtë mund me ndryshu edhe sot. Tu pa doli me pak i votumi, nesër mund dali me i parë. Edhe po pa fillim nga ka vetë pyti, po ape tash nga vetë i dje. Ku është problemi të një? Po që ta po thamë, shka kena me full, që shto fullim shto, jo në dhëmë gjumit, aty me përshpejt. Po shaki mërë burë ti, po të dhëmë ti, po mos mërë gjumit, mos flej, shatë kom fajnë. A je sigur? Po shumë e sigur ti, jam veç mos flej pikë në gjumit, mos e bërë. Një zonë, vështë ta një të vërë, dhe të a hajtë e këshymin, a kërëm thut i mund një zonë, a një shokë mila, sa zona i thamën. A e tipë më ka të dhëmë, të mos ta një zonë. A një të shpitor të. Unë e foli sa du, po sa du më në foli, sa du foli. Sonë të ndonë gjumët e shenim kani, vjen keq, avni piti. Kushë më thotë mua më shenë e gojë? Bi u ve. Kushë së në më nalë, ata harroj e bële. Ajë se të ki qafë pash me dalë njësën prajmin, prajmë ki qafë të njësën me dalë. Po a mërë burë më shumë gazot i më prallë, hajde se një. Të janë me në gritë zonë. Jo e nësë të knena, shka po dje këty. Shaka këtu të keqë, pëse të rësën ti të e mërë kivota. Ka të intereson ti. Po më intereson më në musa i ke mua be, pëse mësë me folë? Shtu me folë? Ja, po kalëzën ti mua kur me folë? Shtu me folë? Kur ta kom pikën e qefet, a bjo më folë? Shka duhet, ba e? Kur ta kom pikën mërë e qefet, unë e folë? Ço unë çto una, kush jete me mua? Jo, çe këto ajm po. Kush jete me mua? Jo, bok po. Po ku dumën unë una, s'është problemi jote, kush jete me Manol? Bok po. Po s'është nuk më interes unë una. Kush jete me mua? Ti ulesh davolin bukë. Una më ku dumën una, ti s'je të kush me mua. Ku ta kam pikën e çefit unë una. Edhe kur ta kam pikën e çefit foli, për kënd ta kam pikën e çefit unë këto foli, këto kam për të pasur. Po se ti dashkën gjuhësh bënon. Po ç'a po të intereson ti? Kush jete me mua? Kush jete me mua? Unë më kam të sugjerojm. Po ti davolin bukë as nuk kam me papuçi. Asnjë gjë ti mund nuk e ke kush me mua. Unë bësh ka dunë vet. Unë marr këtu me kallzu vet vetëm. Ti e ardh për me kallzu vet vetëm edhe çaj. E po ti krijon e kur. Unë jam marr me kallzu vet. Kur po ti ardh vetëm unë vetëm. Çfarë bën? Unë jam kush jam, unë e di kush jam. Po ti mos po nuk e di vetëm kush je. Po ti se di vetëm kush je. Po ti nuk e di vetëm kush je. Kush je ti më kallzu mua një vetë. Ti po thu që jam me kallzu vet. Po edhe ti po thu që jam me kallzu vetëm. Ti ke as një kërkush. Po se ti po më kallzu vetëm. Ne shumë jofin mua, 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 ne shumë jofin mua. Po se mirë, shumë mirë. 500.000 kalumi. Ka lidhje tash. 500.000, 100.000 është të drejtë e jemi. Ata është të veçëm shelgojë, me mësë më mjena të 500.000, se tani ta kanëzojnë e ty 500.000 shë ndryshe, më sëtu që se këmë di. Veç që dhe një herë për mati mu të 500.000 shën, e shofë me tani nga që shonë. Jo, mërë, unë e kry kur duone, jo kur duone te, veç 500.000 shën, edhe një herë për mati tani të kanëzojnë e ty kushë është 500.000 shë, kushë kur si e në gjendje me diskutu me mu, më sukle ka kasri jote të një heqë. Bëtha jote ku në kalzon të i mu këto 500.000 e 100.000. I vogël jeti shumë, për më mendje o burë, më mendje t'i zonë t'i të sen, ku gjo. Kur të mësosh me diskutu, ullë është avolin me mu, e jo këto me fol me mu, më këtë ka kasri jote, me shti kasri jote në tjetin, se i vogël jeti shumë. Shumë i vogël jeti. Kasri jote t'ju diasporas vëtën se t'ju dënë, je i Zvicrës edhe këti japim botë. Aty është shumë normale me kuptu. E shka volën e për ty, të smoj me mojnë shef se kënë kamera jena. E pse i dje këtina, do në video dhe me adje, kjo është drejtë ti se veç për që aty kjo ka orë këtu. Po jo veç kë, pa asë një një piktojt mu së në më shelë gojnë. A unë në që to, a foli aty është veç që drejtë e jene. Qa është di me tonë, përse i vogël jeti shumë. Kur bosh ti mu unë me diskutu me mu, unë e vete si tom njeri heq mu.